Mirdita. Mirdita. Zoj. Je, nuk jam Zoj, unë jam Frau Regjepi, a? Me falni, si quheni? Aha, Shepa, Shep, quhëm Gjezide, gjermanisht Gjesi, a? Se pari urime të të marsi. Faleminderit, a, tanke, a? Ne jemi televizioni Kan Je. A, thash më sini RTL 1, RTL 2, Baj Vox, Prezibën, a? Me fani, duat ju bëj një pytje. Qka me ndoni se si pritet festa e 8 marsit në Kosovë dhe si pritet në Gjermani, pasi që ju keni ardhë nga Gjermania, po? 8 marsit Kosovës, a? Po. O, s'munet kur më konë si në shtetet përëndimit, a? Mere me menë ti në Gjermani, kuku, libe tag, fata tag, mute tag, ani vajnahten, o, krejt zidilim, zidilim shqiri, krejt kollet flok, so gëshenki. A do të që... Veq i ndrojnë gëshenka ati djoll, ani her, her moni, ma ka pru gëshenki të dira, ma ka lonë, dhe me kësi i berashon, a? A do të që atje ma mirë, pra, se sa në Kosovë të të morë, si pritë të dhe festa tjera, po? Ma mirë, a? A di pse ma mirë? Sa atje diqysh shkën puna ma pështjelt, a? Ske mas kushere, as njëfë shumë fort, a? A diqysh i vjen? I vjen si kur qikat e katunit, që vinë me kry fakultetin këto në Prishtinë, a? Po, po. Edhe as njën as del në vitin e dytë, a? Faleminderit për intervistën shumë. Faleminderit, a, tanke, a, qys, a? Cheers.